Përshëndetje. Ju falenderoj sot për pranimin tuaj këtu dhe në zbatim të mënyrës së re të komunikimit që kemi prezantuar disa javë më parë me media, siç u kam bërë edhe me dia, unë sot si drejtori i përgjithshëm i Policisë së Shtetit, por dhe të gjithë drejtuesit vendor të policive, do të jemi koherent çdo muaj në prezantimin e të gjithë rezultateve dhe detyrave që kemi realizuar. Sot kam zgjedhur të jem në Vlorë për të komunikuar nëpërmjet jush drejt për drejt me qytetarët dhe opinionin publik mbi situatën e krijuar pas ngjarjes së datës 30 maj në Zvërnec, si dhe për masat që policia e shtetit ka ndërmarrë dhe do të ndërmarrë për të garantuar ligjshmërinë, përgjegjësinë dhe standardet profesionale që qytetarët presin nga ne. Ngjarja e ndodhur, mënyra e menaxhimit të saj dhe informacioni pasaktë i përcjell publikisht kanë cënuar standardin që unë kërkoj nga policia e shtetit dhe besimin që qytetarët duhet të kenë tek institucioni ynë. Për këtë arsye, ka marrë vendime të menjëhershme që në orët e para pas ngjarjes dhe janë nisur procese të plota hetimore dhe administrative për të nxjerrë përgjegjësitë përkatëse. Po ashtu, sot prezantova drejtorin e komanduar të Drejtorisë Vendore të Policisë Vlorë, drejtues Edvin Dreun, i cili do të ketë detyrën e rëndësishme të riorganizimit dhe forcimit të strukturave policore në qarkun e Vlorës në funksion të shërbimit ndaj qytetarëve dhe zbatimit të ligjit. Siç e dini, drejtori i Drejtorisë Vendore të Policisë Vlorë u shkarkua 2 ditë më parë për shkak të dështimit në menaxhimin e tubimit të datës 30 maj në Zvërnec, po edhe për informacionin e pavërtet që u përçua publikisht për një qytetar që u mor forcërisht dhe u godit nga rojet e sigurisë private në Kantia. Drejtoria Vendore e Policisë Vlorë ka nxjerrë gjithë mësimet e dhura dhe me të gjitha strukturat policore në varësi të saj duhet të identifikoj problematikat, si dhe të bëj propozimet përkatëse, qoftë për masa administrative të reja, qoftë kandidatura të reja drejtuese në drejtori dhe komisariate sipas nevojave. Menaxhimi i strukturave, i situatave dhe problematikave nga ana e drejtuesve të drejtorive dhe komisariateve në varësi, integriteti, transparenca dhe shërbimi ndaj qytetarëve janë element bazë të vlerësimit për ta, por dhe domosdoshmëri për të mos humbur besimin dhe mbështetjen e qytetarëve. I kërkoj Drejtorisë Vendore të Policisë Vlorë që të jetë sa më e hapur, sa më aktive dhe profesionale në shërbim të qytetarëve dhe në zbatim të ligjit, dhe të mos përfaqësohet kurrësi dhe në asnjë rast para publikut me dobësinë e papranueshme të 3 ditëve më parë në Zvërnec, ku policia u shfaqe fjetur dhe jo profesionale, duke mos ndërhyrë në kohë për të parandaluar marrjen me forcë të qytetarit, apo duke mos identifikuar dhe arrestuar në kohë punonjësit që goditi me grush qytetarin, ku ajo trup në turpëron të gjithëve. Prandaj, siç jeni ndjeni, kam urdhëruar që prej mbasditës së datës 30 maj të ngrihet një grup i posaçëm hetimor i cili do të hetojë të gjitha veprimet e kryera gjatë protestës, si dhe kam urdhëruar Drejtorinë e Standardeve Profesionale në Policinë e Shtetit, e cila ka nisur menjëherë një hetim të plotë dhe thelluar disiplinor për të gjithë zinxhirin komandues të Drejtorisë Vlorë. Po në funksion të nxjerrjes së përgjegjësive, në vijim të veprimeve administrative të kryera nga grupi i posaçëm i Departamentit për Sigurinë Publike për vlerësimin e zbatimit të përgjegjësive ligjore nga subjekti SHPSF Myrto Security 1-3A dhe SHPSF Major Security, rezultoi se të 2 subjektet janë konstatuar në shkelje. Për këto shkelje, mora vendimin për heqjen e licencave për të 2 subjektet e SHPSF-ve private. Jam drejtuar qytetarëve me ndjesë publike për atë informacion të pasakt, sepse besimi publiku tek policia e shtetit është vlera më e rëndësishme dhe cënimi i tij nuk mund të justifikohet në asnjë rast. Por dua ta përsëris dhe këtu sot atë ndjes, sepse Vlora dhe vlonjatët meritojnë respektin ton më të madh dhe në asnjë mënyrë atë që pan dhe përjetuan atë ditë. Nga ana tjetër, dua të nënvizoj përsëri se policia e shtetit ka për detyrë ligjore të garantojë rendin e sigurinë e protestuesve të çfarëdo natyre, por po ashtu ka detyrë ligjore të mbrojë integritetin e çdo prone private që zotron dokumentacion të rregullt ligjor. Konkretisht, territori i rregulluar rezulton pronë private me dokumentacion të rregullt hipotekor, si dhe me autorizimin ligjor për rrethim. Prandaj, përfitojnë nga rasti të drejtojmë qytetarëve që protestojnë që çdo pretendim që kanë mbi pronën apo zhvillimin e saj të adresojnë në gjykat, sepse drejtësia e jo forca e ndajnë kush ka të drejtë e kush jo në sistemin demokratik.
Veprimet hetimore dhe administrative në lidhje me ngjarjen e Zvërnecit vijojnë në bashkëpunim të plot me prokurorinë e rrethit gjyqësor Vlorë dhe me Agjencinë e Mikëshyrjes Policore. Dhe rezultatet përfundimtare të këtyre hetimeve si penale dhe administrative do t'i bëhen të njohur opinionit publik më vonë. Standardi im si drejtori i përgjithshëm është standardi që kërkojnë qytetarët e ndershëm dhe kërkon ligji, një polici profesionale me integritet, garante për mbrojtjen e të drejtave dhe lirive themelore të qytetarëve, si dhe të jetës e pronës së tyre. Ndërkohë, parandalimi i ngjarjeve kriminale, zbardhja e tyre të ndodhura më parë, siguria gjatë sezonit turistik, siguria rrugore, rritja e sigurisë detare, mbrojtja nga dotja akustike, ndjekja në dinamike shqetësime dhe denoncime të qytetarëve, goditja armbajtjes pa leje, krimjeve mjedisore, kapja e personave në kërkim, parandalimi dhe goditja e kultivimit të bimëve narkotike, si dhe goditja e trafiqeve të palishme, janë në fokusin ton të përditshëm të punës policisë shtetit për gjatë këtij sezonit veror 2026 dhe jo vetëm. Në përfundim, dua t'u drejtojmë gjithë qytetarëve të Vlorës dhe gjithë Shqipërisë. Policia e shtetit do të jetë e pranishme, aktive dhe e vendosur për të garantuar rendin, sigurinë dhe zbatimin e ligjit për çdo dhe pa dallim. Asnjë shkelje e ligjit, asnjë cënim interesit publik dhe asnjë neglizhencë në përmbushjen e detyrës nuk do tolerohet. Besimi i qytetarëve fitohet vetëm me punë, profesionalizëm dhe integritet. Ky është standardi që kam kërkuar dhe do vazhdoj të kërkoj nga çdo punonjës policie në të gjithë vendin. Kush i shërben me ndershmëri qytetarëve do të ketë mbështetjen time të plot. Kur cënon ligjin, standardet profesionale apo besimin e publikut do të përballet me ndëshkim. Ky është standardi që kam vendosur për veten time, por njëkohësisht kërkoj që të ndiqet pa kompromis nga të gjithë punonjësit e policisë shtetit. Dhe ndërsa hyjmë në kulmin e sezonit turistik, prioriteti ynë mbetet siguria e qytetarëve, turistëve dhe komuniteteve lokale. Struktura e policisë shtetit do të jenë terren 24 në 7 për të parandaluar palishmëritë, për të reaguar ndaj çdo shqetësimi dhe për të garantuar një sezon të sigurt për të gjithë. Ju faleminderit dhe jemi të gatshëm për të përgjigjur gjithë pyetjeve që keni. Faleminderit së pari që gjendeni në Vlorë. U desh një ngjarje e rëndë, në fakt që edhe mund të ishte parandaluar qoftë edhe nga drejtoria e përgjithshme, pasi është një situatë pak në protestat ka nisur shumë herët. Së pari, sa janë personat e proceduar të arrestuar për ngjarjen e datës 30. Qoftë ka persona të proceduar të paktën ndjenin ton edhe nga protestuesit, por edhe nga pala tjetër. Sa është numri i tyre? Kjo është pyetja e parë. Pyetja tjetër lidhet me përgjegjësitë. Ju thoni se përgjegjësia në këtë rast i takon drejtuesit të drejtorisë së policisë vendore për qarkun e Vlorës. Ju personalisht keni përgjegjësi? E para. Dhe nëse i referohemi përgjegjësisë sa i takon deklaratës, pak në mënyrë se si funksionon deklarata nuk e bën ose nuk del nga drejtoria dhe nga qarku në këtë rast, del nga qendra. Pra është një deklaratë që e bën drejtoria e përgjithshme. Qofse i referohemi deklaratës faktën. Këto dy pyetje të parat. Faleminderit. Unë para se të vija në drejtorinë vendore të policisë Vlorë, ndalova dhe mora një takim me drejtuesin e prokurorisë së rrethit gjyqësor Vlorë, dhe me të cilin diskutuam dhe ndam shqetësimet tona të përbashkëta për këtë ngjarje dhe për gjithë situatën dhe dinamikën e kriminalitetit që ka qyteti Vlorës. Për sa i përket kësaj ngjarje, u garantoj që së bashku me prokurorinë hetimet kanë filluar edhe me agjencinë mbikëqyrëse të AMP-n dhe po vazhdon hetimi i thelluar në çdo detaj dhe për çdo përgjegjës kryesor që është në këtë ngjarje, si nga ana e protestuesve, si nga ana e policive private, njëkohësisht edhe nga ana e punonjësve të policisë që kanë shkelur detyrën. Përgjegjësia për ngjarjen, padyshim që është e të gjithë neve. Unë e përmenda dhe që parë që kjo është një ngjarje që na turpëron të gjithëve dhe nuk na jep burrëri që ne të themi që patjetër ne ishim më të mirët. Aty u shkelen të gjithë standardet që ne duhet të përfaqësonim një polici dinjitoze dhe për këtë është kjo mënyrë reagimi dhe shkarkimi i drejtorit policisë vendore Vlorë. Përgjegjësia për menaxhimin e kësaj proteste ka qenë tërësisht e drejtorisë vendore policisë Vlorë. Në komunikimet që kemi pasur me drejtuesin e policisë Vlorë, ka pasur gjithë mbështetjen e dur nga policia e shtetit, por kjo asnjë mënyrë nuk i bën më pak fajtor
për mos mbarvajtjen e kësaj situate dhe kësaj proteste. Për sa i përket personave që janë proceduar penalisht, ata janë 3 që ju tashmë e dini zyrtarisht nga policia private, hetimi po vazhdon, siç u bëra me dije, por edhe nga ana e protestuesve janë proceduar disa protestues në gjendje të lirë, të cilët kanë reaguar jo në përputhje me ligjin. Faleminderit. Kurse unë kisha një pyetje për qëndrimin e policisë së shtetit ndaj protestave në përgjithësi. Për këtë të parën u sqarova. Referuar aeroportit. Aeroporti është një vepër kombëtare, ndërkombëtare, dhe aty u përplasën 2 kompani private. Cili ishte i paqartë për mua qëndrimi i policisë së shtetit në atë protestë. Kur u bazua policia e shtetit që ndalonte një kompani dhe lejonte një kompani tjetër. Pra ishte një konflikt midis 2 kompanive në një vepër kombëtare, në një pronë të shtetit, dhe policia u duk sikur mbante anën e njërës kompani. Falenderoj. Në asnjë moment, policia e shtetit edhe në këtë rast nuk ka mbajtur anën dhe nuk ka vepruar në kundërshtim me aktet normative dhe ligjore. Aty ka pas një kërkesë nga subjekti që ka të drejtën e administrimit të aeroportit dhe në funksion të mos konflikteve dhe mos të agravimit të situatës, ne jemi vendosur aty për të marrë gjithë masat që mos të kishim një rast si ky i Zvërnecit. Se po mos të ishte policia prezent, besoj dhe aty mund të kishte perceptuar situata dhe ndoshta 2 javë më parë në Vlorë për të marrë këto masa. Por në atë rast policia ka vepruar drejt edhe me bazë të lishmërisë. Nuk di faktet e gjykatës penale, unë po them personi që ka pas në administrim, se nuk i di gjithë proceset që kanë ndjekur kompania me njëra tjetrën, pra 2 kompanit, por personat që e kanë pas në administrim, me vendim gjykate, kanë kërkuar ndihmë te policia. Për mos të përçuar më tej konflikti, për mos të përhapur më tej konflikti, ne morëm këto masa. Njëra kompani të uton apo bia? Nuk i di me emra kompanit, po them, në bazë të vendimit gjykatës, kompania që ka në administrim për të ndjekur mbarvajtjen e punimeve dhe ditëve që ishte e njohur me vendim gjykate, pra ne kemi pas një njoftim nga kompania për shkak të procedurave dhe mosmarrëveshjeve që ata kishin dhe për mos të përshkallëzuar konfliktu, për mos të përhapur konfliktin, ne kemi ndërhyrë për të marrë masat e nevojshme. Një kërkesë vazhdueshme në fakt qoftë nga media dhe qoftë nga kompania referuar ky rast, kompania e cila është jashtë, në rastin e Marco Construction, për të njohur nga policia me një urdhër me një vendim, qoftë policia ka kishte marrë urdhër nga kompania e administrimit, qoftë nga qendra, ku ka pasur një urdhër ndalimi, pra policia është vendosur aty pa pasur një urdhër. U shpjegova këtë rast si ka funksionuar dhe s'ka besoj më vend për të bërë kaq të gjatë se nuk ka kuptim gjithë ky. Ka kuptim në rastin kur interpretimi është policia është e njëanshme. Nuk është fare njëanshme se ta thash. Ka pasur një njoftim për mos përshkallëzimin e konfliktit. Tani vendimet e gjykatës se si i kanë palët me njëra tjetrën e zgjidhin ato. Faleminderit. Drejtor, Algerta Rizi, Euronews Albania. Çfarë do ndodh me atë gardë të shëmtuar me tela me gjëma në qytetin e Vlorës? Lejohet ajo të shkojnë deri në det? Faleminderit, e bëra prezent edhe më lart, ai rrethimi që është bërë aty është pjesë e lejes që ka autoritetet për të ndërtuar dhe për zhvilluar atë prom, pasi është një prom private. Pse u shoh telat me gjëma? I ka heq policia? I ka heq policia? Atëre, mos na kërkoni gjëra që s'janë kompetencë jona. Referuar si rast, një tjetër sërish kur jeni njohur ju me vendimin që kompania ka të drejtën e ndërtimit apo ndërhyrjes në këtë zonë, sado private apo publike të zonë. Patjetër që policia kur ka reagim duhet të njihet me dokumentacion. Ndjenin ton, leja të paktën nga është përsa i takon zhvillimit të asaj zone, është e përmosur në fund të muajit prill, konkretisht datën 23. Ndërkohë që punimet kanë nisur shumë herë dhe zona është rrethuar shumë herë. Ka pasur ndonjë indicie kontrolli nga ana juaj për këtë drejtor? Që janë punimet që ndodhin pse po rrethohet zona? Këtu kemi shefin e komisariatit, zëvendësdrejtorin e policisë Vlorë dhe kësaj pyetje mund t'i përgjigjen zotërinjt. Dhe sa i takon edhe diçka tjetër ndërtimeve në qarkun e Vlorës, jo vetëm për bashkinë e Vlorës, por edhe për Timarën dhe zonën e Bregdetit. Ka njësë problematika shërita në
prapë do duhet në fakt për base me shefat e komisariateve, por denoncime edhe të parë nga ana jonë, sa i takon zonës së Bregdetit. Qoftë për Vlorën, qoftë për Timarën. Do keni vëmendje më të veçantë të themi ndërtimi i paleje ose të paktën nga ju si drejtues i ri i policisë së shtetit. Mbi ndërtimin e paleje. Faleminderit. Unë dhe sot që isha në takim me strukturat e policisë Vlorë, e përmenda faktin e krimeve mjedisore dhe ndërtimeve pale, patjetër që ato do jenë në fokusin ton të veçantë dhe nuk do ketë dallim për sa i përket kësaj pjese. Mirëpres çdo denoncim tuaj, edhe juve si gazetar, po dhe në tërësi qytetarëve dhe komunitetit, për të bërë të mundur evidentimin sa më reale më të saktë të këtyre problematikave. E njëjta situatë, po themi, për sa i përket protestës që ndodhi, ku videot e qytetarëve që u shpërndan më vonë masivisht në rrjet, në ndihmuan dhe në bënd të fillonin hetimet dhe arrestimin e personit që goditi qytetari. Prandaj, të gjithë pamja që na vinin dispozicion ju si gazetar, apo dhe opinioni publik dhe më gjërë, në ndihmojnë në punën tonë të përditshme. Të falenderoj. Drejtor, ne jemi në Vlorë, më falë që po bëj prapë pyetje. Ne jemi në Vlorë dhe ju falenderojmë që ju jeni prezent sot në Vlorë, por në fakt nuk mund të harojmë pamjet e Oriollit në veri të Shqipërisë. Ishin të dhimbshme për sytë të gjithëve. Nuk patë një reagim të tillë policia e shtetit. Ndërsa në Vlorë, Zvërneci e ktheu shumë vëmendjen e policisë së shtetit. Po në Oriol, pse nuk patë një reagim? Edhe në reagim? Oriol, policia ka qenë prezent në konfliktin që ka pas dhe aty shoqëria e ndërtimit me banorët e zonës, ka qenë prezent, gjithmonë janë përfunduar materialet procedurale, janë ndjekur dhe kanë qenë në vëmendjen e policisë shtetit, por nuk ka qenë situata si ato të tmerrshme njësoj pothuajse si në Zvërnec, ku ai rast ishte vërtet një veprim i tmerrshëm nga ata punojësit e policisë private. Prandaj, ndoshta edhe masat, edhe me ardhjen time, kanë qenë më të forta, pasi në ngjarjet e Oriollit nuk kam qenë unë në këtë detyrë, por nëse do isha unë, patjetër që do kisha vepruar në këtë mënyrë. Më falni, duhet i kthem dhe një herë pyetjes së parë që bëri kolegja në lidhje me informacionin që u shpërnda nga Policia e Shtetit dhe Policia e Vlorës. Duke marrë parasysh eksperiencat e radhëve të kaluara, çdo komunikat e Policisë së Vlorës kalon dhe konfirmohet nga qendra. Si është e mundur që një drejtori vendore e Policisë së Vlorës shpërndan një informacion pa miratimin e qendrës dhe si është e mundur që edhe vetë faqja e policisë shpërndan të tillë informacion. Dhe pyetja e dytë ka të bëjë me Të kthej përgjigje për këtë. Unë e kuptoj sensibilizimin që ka marrë kjo ngjarje, por dua t'u them se veprimet në terren dhe veprimet verifikuese kanë qenë punojësit e drejtorisë vendore policisë Vlorë që i kam parë. Unë e kam shprehur ndjesën time për këtë veprim tonin ose të policisë Vlorë të pa verifikuar sakt dhe prandaj thash që edhe qytetarët që na kanë ndihmuar më tej me videot dhe bëm atë reagim që duhet të bënim duke marrë gjithë përgjegjësinë e ndodhjes së këtij keq informimi për publikun. ndërtimet paleje sollën shkrirjen e policisë në Saran, si do të veprohet për këtë komisariat? Komisariati ka një drejtues që është i komanduar përkohësisht në atë detyrë, pasi procesi i konkurimeve në Policinë e Shtetit është në zhvillim me sipër dhe me përfundimin e procesit konkurimeve në Policinë e Shtetit do emërohet dhe drejtuesi i ri i Komisariatit Saran dhe gjithë strukturës së tyre. Nuk percepitoi protesta tek aeroporti, sepse policia e shtetit ishte atje, por percepitoi në Zvërnec. E njëjta polici, sepse kam përshtypjen që shpesh herë duket sikur policët në fakt po bëhen ai mishi për top, le të themi, se nuk ka mundësi një polici e mësuar në protesta me ngjarje të tilla të jashtëzakonshme nga videot që keni parë dhe ju dhe nuk ka pasur dhe nuk ka reaguar menjëherë. Pra më duket e çuditshme se është okej që le ta shkarkojmë drejtorin e policisë, le t'i shkarkojmë komisariatet të gjitha, por a jeni ju në fakt edhe një njeri i cili duhet ta mbroni integritetin, dinjitetin e kësaj policie që patjetër ka urdhra mbi krye. Kur ka një mospërmbushje të theksuar të detyrës dhe siç e keni parë në ato pamje të tmerrshme, është e pamundur dhe ne mos të reagojmë dhe është e pamundur që ne të mos marrim përgjegjësitë tona. Por rasti konkret nuk ishte ai 2-3 javë më parë në Zvërnec, mendoj që policia aty ishte pothuajse inekzistente dhe për këtë arsye janë marrë këto masa.
Patjetër që punojësin e policisë e mbroj me shumë fanatizëm atë që sillet mirë dhe ndershëm me qytetarët, atë që punon sipas standardeve dhe sipas zbatueshmërisë së ligjit. Faleminderit. S'ka lidhje. Faleminderit dhe gjithë mirat.